Gjaku pikoi e hodhi rënjë në gur. Ne kur nuk patëm armë, shkullëm njerën nga brinjët dhe e bëm shpatë. Grumbullimi I vullnetarëve të batalionit Atlantiku u bën në New York me 11 prill 1999. Thirrjes së shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës për mobilizim të përgjithshëm ju përgjigjen edhe djemt më të mirë të emigracionit shqiptar në Amerikë. Ata kishin ndjerë se Kosova është në rrezik. Në situatën që ishte krijuar kur qindra mijëra shqiptar të Kosovës ishin detyruar me dhunë nga forcat armike serbe të shpërnguleshin nga trulli I tyre shekullor, këta djem vullnetar e ndjenin një borxh ndaj Kosovës. Shumica prej tyre kishin lindur në Amerikë. Ata I takonin të gjitha trojve shqiptare. Përgjigjja e tyre ishte e njësëshme. Duan me vdek për Kosovën. Betohen para flamurit kombëtar dhe nisen për në atë lloj. Nuk ka pasur asnjë rast në Amerikën e largët si ky I vullnetarëve të Atlantikut që të organizonin një formacion ushtarak, të bëjnë betimin dhe të shkojnë në luftë. Grumbullimi I vullnetarëve të UÇK-s nga diaspora bëhej në Durrës. Përpara se të futeshin në operacione luftarake, edhe vullnetarët e Atlantikut kaluan një periudhë stërvitore. Batalioni I Atlantikut u përfshi në operacionin me emrin Shigjeta, që drejtohej dhe komandohej nga komandant Çeliku Fatmir Limaj, dhe kishte për detyrë thyrjen e kufirit e vendosur padrejtësisht mes shqiptarëve. E konderin që tani njëherë për gjithmonë të thej këtë kufi që asnjëherë mos ekzistoj mes tokave shqiptare. Zotërin Vullnetarët e batalionit të Atlantiku, më 26 maj 1999, ju bashkuan 3500 luftetarëve të operacionit Shigjeta në malet e Pashtrikut. Komandant drejtues I operacionit ishte Hysni Syla, I njohur me nofken Daja I Vogël. Operacioni që shtrihej në një gjatësi 25 kilometra ishte tërësisht I suksesshëm, falë edhe këtyre vullnetarëve nga radhët e shqiptarëve të Amerikës. Atlantistët shqiptarë 10 vite më parë shkuan në Kosovë, luftuan dhe dolën fitimtar. 3 nga këta vullnetarë nuk arritën të shijojnë lirinë. Ylli, Agroni dhe Mehmet Pytyçi, 3 vëllezër si 3 dragoj, prehen në tokën amerikane atje ku dhe dhanë petimin në jankën të New Yorkut. Aeroporti I Rinasit në Tiranë, 20 prill 2009. Atlantistët rikthehen pas 10 vitesh në tokën shqiptare për të rikujtuar madhështinë e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e cila së bashku me aleatin strategjik dhe miken historike të shqiptarëve, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-n, I sollën Kosovës lirinë. Një mirëseardhje nga ambasadori I Kosovës në Tiranë, Gazmen Pula. Zoti Doçi, 10 vjet më parë ju keni qenë në krye të njëjtit batalion në një mision shumë të rëndësishëm në kohën e luftës së Kosovës. Cili është percepcioni dhe njëkohësisht emocioni juaj që përsëri I jeni me këta luftetar, me këta ushtar të batalionit Atlantiku? Unë si komandant I tyre, atëherë mendonja shumë. Kisha përgjegjësi të madhe. Me mendonja këta ushtarë që janë sot, do të kene rast të takoj të gjithë së bashku mas një viti, po ja mas 10 vjetësh përsëri takohen.
të gjithë prezent, të gjithë të shëndetshëm, të gjithë të mirë. Kënaqësia shumë e madhe. Dhe kujtimet janë shumë të mëdha, edhe emocionet janë të forta. Këta erdhën vërtet kryejnë një mision shumë të lartë dhe është iniciative atyne. Këta janë ushtarë vullnetarë, nuk janë shërbimit detyrueshëm. Dhe me vullnet, me buzën gaz, erdhën në luftë, hynë në luftë, triumfun në luftë dhe sot me buzë gaz përshëndesin Kosovën e çliruar, të pavarur dhe drejt Europës, drejt zhvillimit ekonomik e shoqëror perëndimor. Ne në këtë luftë lam 3 dëshmorë, 3 vëllezër. Ata na mungojnë sot. Ne ndjejmë këtë dhimbje. Por lufta i ka këto. Dhe ne përsëri jemi të fortë dhe do ta përballojmë këtë me punë, me përpjekje, me përkushtim atje ku jemi në Shqipëri, në Amerikë, e kudo që jemi, me përkushtim për Kosovën, për ta parë atë antarët e denjë të Europës perëndimore, të zhvilluar dhe të lirë, si gjithmonë. Para 10 vitet u nisëm dhe u mlodhëm dhe shkum në front. Tash jemi mbledh të kremtojmë në lirinë paqë. Është një dallim i madh prej kohës para 10 vite kur jemi ndisur. Qëllimi i nisjes tonë për në luftë për në front të Kosovës ka qenë thyrja kufirit shqiptarë. Edhe ai u arrit ai qëllimi i jonë. Dalesa e parë e vullnetarëve të Atlantikut është qyteti i Kavajës. Dërohet ushtar Kavaja, Indrit Cara. Në familjen e ushtar Kavajës, disa momente kujtimit për luftën, të sotmen dhe të ardhmen. Këto lidhen shumë ngjarje me të cilën 10 vite më parë i kemi kaluar. Ky lokal është lokali i parë që ushtarët e batalionit Atlantik e pjevën gotën e ujit të parë në Shqipëri. Nga këto pastaj kemi filluar rrugë tjera të ushtrimeve dhe gjithherë në përcjelljen e shtabit përgjithshëm. Kemi kujtime të shumta. Tash na vjen mirë që pas ka ndryshuar gjithçka, Shqipëria pas ka ecur shumë dhe uroj që edhe më tutje të ketë zhvillim dhe perspektivë. Është emocion i jashtëzakonshëm sepse po më duket sikur po ringjallën ato vite kur ato lanë Amerikën, lanë rahatin dhe ju përgjigjen sakrificës së popullit të Kosovës. Pra ky është një shembull i lartë vetmohimit që rrallë komb në botë mund ta bëj. Siç më kanë thënë edhe disa gazetarë të huaj që për pavarësinë e popullit kanë kontribuar vetëm me para, por që të vinë nga Franca apo të vinë nga Amerika për të luftuar dhe për të dhënë jetën, vetëm shqiptarët e bëjnë këtë. Nisja në luftë me shokët ishte shumë e madhe. Çdo moment ka qenë emocional, edhe mas 5 viteve që u ktheva nga New Yorku, ato nisja në luftë, gjithë ato refugjatët që i panin këtu, pritja, ushtarët tjerë që i gjetën këtu, gjithë ato ishin momente shumë emocionale për neve. Gëzohem me kanë këtu, në këtë vend, me vëllezërit e mi, se i kam si vëllezër këta. Dhe çka kujtoni nga ato 10 vite më parë, nga ajo luftë ku ju fituat, ku ju dhat kontributin e çmueshëm për krah ushtrisë shërimtare të Kosovës? Erdhem me gjithë zemër këtë neve, edhe sa atje që s'kan mujt më arë tash këtu, dhe deshëm të kontribuojmë një mënyrë sa ma mirë që mujtëm. Erdhem, shkuam në luftë, bam detyrat tona si çdo shqiptar nevojitet t'i bëj në ditë nevojës. Ky rrugtim që unë e kisha quajt rrugtim i shtigjeve të lirisë, ne përkujtojmë 10 vite më parë që batalioni Atlantiku e morë një rrugë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ardhur në frontin e luftës për t'ju dalë ndihmë ushtarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe popullit shqiptar të Kosovës.
Dhe në këtë vështrimin e sotëm, duke patur parasysh një organizim në atë kohë të jashtëzakonshëm të djemve që ishin përfshirë në batalionin Atlantiku, si shikoni rrjedhat e curinë e shoqërisë shqiptare në përgjithësi në këtë marshim tuajin drejt Kosovës? Unë e deshta të thëmë se fillim 2-3 fjalë rreth organizimet, duke parë dhe duke i vëzhguar ne atje situatën se u zhvillon të lufta në Kosovë dhe tu i pa mercenarët, tu i bashkangjit forcave të ndryshme të Serbisë nga shtetet të Rusisë e tjera të Ballkanit, ne morëm një organizim që ta formojmë edhe ne një batalion atje në bashkëpunim normalisht me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë shërbimtare të Kosovës dhe me zotin Hysni Sylla, i cili ishte i ngarkum për mobilizim jashtë vendit. Në kryeqytetin shqiptar, Tiranë, vullnetarët e batalionit Atlantiku pritën një takim të veçantë nga presidenti Bamir Topi. Shkëmbehen mendime, risidhen e kujtesë kontributet e luftetarëve të lirisë dhe i të gjithë atyre që ndihmuan që Kosova sot të jetë një shtet sovran, demokratik dhe i lirë. Një takim tjetër për atlantistët ishte rezervuar edhe nga ministri i mbrojtjes Gazmend Doketa. Secili nga këta ushtarë të OÇK-s tregonte rrëfimin e tij. Mendimet e bashkëbiseduesve puçeshin në një. Shqiptarët kanë edhe shumë punë dhe detyra para vetes. Qendrimi dytitor në Shqipëri përmbyllet me një nderim përpara busit të komandantit legjendar të OÇK-s Adem Jashari, i cili dha gjithçka për Kosovën dhe çështjen kombëtare. Vullnetarët e batalionit Atlantiku kalojnë disa qaste edhe në familjen e dëshmorit Tahir Sinani në Babruk, luftetari i paepur për çështjen shqiptare. Komandant Sinani luftoi njësoj si në Kosovë, në luginët e Preshevës dhe në trojtë shqiptare në Maqedoni. Është një karakteristike veçantë tek ky dëshmor, tek Tahiri, sepse Tahiri është një simbolizim i bashkimit kombëtar. Do thotë, filloi lufta në përqilërimin e Kosovës, erdhe në Kosovë. Filloi lufta në Preshevë, Medvegje, Bojanovsk, vajti edhe atje. Mbaroi ajo luftë, filloi lufta e shqiptarëve në Maqedoni dhe ato e mbylli karrierën e tij patriotike, ra dëshmor për bashkimin e trojeve shqiptare. Lavdi dëshmorit, qofshi faqe bardhë gjithmonë familja juaj, keni dhënë shumë për çështjen e bashkimit kombëtar, të gjithë shqiptarët anë kanë botës ku janë, edhe në trojet ku jetojnë, janë shumë mirë njohës familjes tuaj. Sot në shtëpinë tuaj kanë ardhur djemt e Atlantikut. Kanë ardhur ata djemt që u nisën në vitin 1999 nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke pasur në krye birin e Malësis Gjakovës, admirali Skënder Doçi, të mobilizuar, të përgatitur nga patriotët të ndershëm shqiptar, me Hysni Syllën e të tjerë. Ata djemë që erdhen nga Amerika dhe dhanë shpresë se shumë shpejt gjithë shqiptarë e përzon nga Serbia, nga trojet e tyre, shpejt do ktheheshin në trojet e veta. Na dhanë shpresë se Kosova do të fitojë liri. Na dhanë shpresë se kombi shqiptar do të bashkohet. Puna, vepra edhe akti heroik, si vllai tonë edhe shumë të tjerëve, nuk ka shku kot. Pra ngelen njerëz që e vlerësojnë, po merren si ishmja me shpresë të Zotit
që ngelen njerëz edhe që e vazhdojnë rrugën e lanë, si me thonë, për gjysë. Ndoshta diçka është bon, po jo ajo që ata kanë menu në atë moment që kanë kap pushkën. Kështu që shpresojnë që të vazhdohet rruga e nisur. Në qoftë edhe me sakrifica, se normalisht gjanat si në vaj nuk shkojnë. Kur flitet për bashkim kombëtar, është një diçka shumë e vështirë, po jo e paarritshme. Vullnetarët e Atlantikut në këtë 10 vjetor të rikthimit të tyre në tokën shqiptare vizitojnë edhe Kuksin dhe Krumën e Hasit, prej nga në fund të prillit e vitit 1999 ishin futur në Kosovë prej nga dolën fitimtarë. Gjaku pikoi e hodhi rënjë në gur. Ne kur nuk patëm armë, shkullëm njerën nga brinjët dhe e bëm shpat.